Mezi e kishin pritur dhe më në fund, ja ku është. Fotoja e parë e familjes Vula. Sara ka publikuar foton e parë me ledrin dhe poem blu, duke na falur kartolinën më të bukur. Ata nuk kanë vonuar dhe kanë nisur shëtitjet, që tashmë janë më të bukura se kur, me prezencën e të voglës së tyre. Më shumë se një javë më parë, ata morën në duar bekimin e tyre të parë. Sara solli në jetë voglushen, që kanë shumë që e kishin pritur, të cilin e pagzuan me emrin poem blu. Dyshja nuk e ka kursyer në rrjetet sociale portretin e të voglës, që u kthye menjëherë në bebushin më të komentuar në Shqipëri e Kosovë. Poem blu duhet të jetë një domethënie e madhe për Ledrin dhe Sarën, të cilët pagzuan frytin e dashurisë së tyre të madhe. Ndonë se është shumë e vogël, duket se fansat e kanë gjetur që tani se me këngjan poem. Ka qenë një foto e reperit, kur ai ishte i vogël, që kanë nxjerrë në pa ngjashmërinë e tij me të bijen. Nuk dihet se sa vjeç ka qenë Ledri në këtë foto, por që e vogla si ka lënë gjë, kjo shihet qartazi. Ledri Vula paralajmëron para pak ditësh se ishte gati të sillte projektin më të ri muzikor. Ai publikoi një video në Instagram, duke ndarë në këtë mënyrë edhe pak sekonda nga kënga më e re me fansat e tij. I need you, shkroi Ledri, mirë po nuk ka dhënë asnjë detaj tjetër. Ndërsa ditën e sotme, reperi ka shuar kureshtin e të gjithëve dhe ka treguar se çfarë duhet të presin dhe kur do të vi kënga e re. Ai ka treguar se kënga do të mbajë titullin sot dhe Ledri do të shoqërohet në videoklip nga një bjonde seksi. Bëhet fjalë për modelin Ergi Bardhollari, e cila duket se do të jetë protagoniste në klipin e reperit. Në foton që ai ka postuar në Instagram, shihet i ulur në një cep të një krevati, ndërkohë që në krahun tjetër shihet modelja. Ky projekt muzikor do të publikohet ditën e premte në orën 20:00 dhe fansat kanë nisur numërimin brasht. Kjo është kënga e parë që Ledri publikon që nga momentin që është bërë baba i një vajze, që është pagzuar me emrin Poem Blu. Jennifer Lopez dhe Alex Rodriguez kishin menduar që të martoheshin gjatë këtij viti, por pandemia ju anuloi çdo plan. Ata kishin menduar të kurorzonin dashurinë në Itali, por nuk arritën të bënin ëndrën e tyre realitet. Madje tashmë, ata kanë vendosur që të mos shkojnë fare bashkë drejt altarit. Në një intervistë për Radio Andy, Jennifer ka folur për planet e saj të martesës. Kemi folur për këtë gjë patjetër. Ishte vërtet e trisht, sepse ne supozoheshim që të martoheshim në qershor dhe kishim planifikuar gjithçka. Kështu që në mars ose prill po shikonim dhe tham, ndoshta kjo nuk do të ndodhë. Më pas ne anulluam gjithçka, sepse Italia ishte vendi më i prekur në botë, ka treguar Jennifer. Ajo është shprehur se ky moment ju dha mundësinë që të ndalonin dhe të mendonin, nëse duhet të nxitojmë vërtet në këtë gjë. Ajo tha se mbase martesa mund të vi më vonë, por nuk e din ende këtë gjë. Na dha një moment pauze për të menduar, dhe u mendoi se është diçka që ndoshta është ende e rëndësishme për ne, por nuk kemi pse nxitohemi. Do të ndodh kur të ndodh, ka thënë këngëtarja.